Pavarësisht ngecjes së Maqedonisë së Veriut në rrugën evropiane, 2% më shumë të anketuarve këtë vit në krahasim me vitin e kaluar mendojnë se antarësimi në Bashkimin Evropian është gjë e mirë, ndërsa madje 74% e qytetarëve do të votonin për në qoftë se ka referendum për hyrje në Bashkimin Evropian. Në raport me përkatësinë etnike, në qoftë se antarësimi i Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian do të jetë diçka pozitive, e shohin se ai entuziazëm është shumë më I lartë te shqiptarët etnik dhe te grupet tjera etnike sesa te maqedonasit etnik, edhe pse edhe këtu shifra është e lartë, rreth 57%. Rreth gjysma e të anketuarve janë përgjigjur se raporti I Bashkimit Evropian ndaj Maqedonisë së Veriut nuk është fair, ndërsa sipas të anketuarve, Bullgaria vazhdon të mbetet edhe këtë vit si vitin e kaluar kërcënimi më I madh, ndërsa si vendi më paqësor nga vendet fqinje është theksuar Serbia, që mendohet se është rezultati I solidaritetit në fushën e vaksinimit. Në lidhje me situatën në vend, 40% e të anketuarve konsiderojnë se në Maqedoninë e Veriut nuk ka demokraci, ndërsa 25% mendojnë se ka. Më pak besim gëzon sistemi gjyqësor, ndërsa më shumë Armata. 46% të anketuarve kanë shprehur besimin në armat, presidenti përfaqësohet me 31%, vjojnë bashkësitë fetare, ndërsa në vendin e 4 të është policia me 25% të anketuarve, ndërsa prokuroria dhe gjykatat janë me notën më të ullët të besimit 8%. Perceptimi për hapur gjerësisht për punën e policisë në vend është kryesisht negativ, por të anketuarit që kanë pasur kontakt drejt për drejt me policinë në vitin 2021, kanë qenë kryesisht të kënaqur nga profesionalizmi I saj.